Ngrihet lulja e mjedis, as një rudh, as një shenjë nga mursha. Është bërë krejt e zakonshme të shohin fytyra pas një rudhë, kështu po ndodhe dhe më bashkëshortën e mjedis, lulën, e cila po shfaqet si e ngrirë. Lulja, që është rreth 40-tave, po duket sikur të ishte në 20-tat e saj në këtë foto, ku gjithsesi ajo shkëlqen. Na ndiqni duke bërë subscribe kanalin tonë që të informoheni për lajmet më të reja.